gjithçka çfarë i duhet një shtëpie. Mobile, çarçaf e jastëk me dizajne prej më të ndryshmeve dhe unike, vinë me çmime të konsiderueshme dhe me cualitet të lartë. Pos këtyre, brenda këti vendi nuk mungojnë as dekoret që japi një pamje tjetër ambienteve të shtëpisë. Kena pas munim, kena pas ngarkes, ngarkes pozitive po flas, ku kemi investu me një koncept pak ma ndryshe në Kosovë, i cili quhet Runisom Outlet, është një koncept gjerman, i cili quhet edhe si koncept outlet, nëse parashtrohet pyetja pse është outlet, janë me çmimet të lira, apo me kualitet dhe standard evropian produktet. Kemi disa kategori prej tyne ku janë qarshafet, jorganat, jastëkat, dekoret, mbulesat divanit, me kualitet lart, po me cilësi lart, por me çmime të ulta. Peshkirat dhe çarshafat i kemi nivel tepër lart, ku në Evropë për shembull mund të kushtojnë prej 5 eurove deri në 170 euro, ndërsa këtu produktet kushtojnë prej 3 eurove deri në 50-40, ku mund klienti mund të gjen veten tek Runisi. Tani, të gjitha këto produkte mund t'i gjeni në dyqanin Runis, i cili gjendet në fush Kosovë. Ka filluar para 4-5 vjetë si depo liferuse, si depo e madhe shpëndarjet madhrave. Me kalimin e kohës, për shkak kërkesave të shumta dhe shërbimit korekt, kemi filluar të prodhojmë produkte. Po si vjet kemi vendosur që përveç depos madhe liferuse dhe prodhimit të hapim pikat në Bar Kosovën, fillimisht në fush Kosovë si Runis Outlet, me kalimin e kohës në Ferizajm, Prizren, Prishtinë edhe në qytete tjera. Tash për shkak kërkesave të klientave për parking dhe lokacionit pak afër të qytetit, na kemi vendosur me marrë një pikë më përshtatshëm për klientat tonë, ku mundem me pa dhe showroomin me një sistem pak më moderne, po gjithashtu edhe lokacioni më koni përshtatshëm edhe për fush Kosovën, edhe për Prishtinë, edhe për njerëz që vinë në prej qyteteve tjera. Ajo çfarë bën edhe më të veçantë këtë vend është mikpritja. Ekipi ka qenë që ka punuar prafërsisht 2-3 vjetë bashkarisht, është një ekip që përshtatet mes veti. Na si ekip nuk kemi menaxher, drejtor ose shitës, na jemi si cili për njëni tjetërin, edhe mundohemi maksimalisht me mbulu punë të njëni tjetërin, duke filluar prej meje të kolektirë. Para pakisht mund të themi se na veç jena brand gjerman dhe customer care, sistemi shërbimit du të më konë si gjermave. Na kur vina më punë, kur fillojna vetë punën, fillojna me qatë çështje që veç të shërbim klientin, veç të shesim produktin dhe të ndjet klienti kënaqur. Esenca është fund ditës, kur përfundon do më thanë procesi i shitjes, edhe punëtort edhe klienti më koni kënaqur. Ndryshe, nga e hëna deri në të djelën, dyert e Runis janë gjithmonë të hapura.